I'm David, përshëndetje gjithëve, të nderuar kryetar, nën kryetar, të nderuar këshilltarë të kuvendit. Partia Fort nuk e sheh postin e kryesuesit të asamblesë si një post me rëndësi të madhe, andaj edhe nuk e kemi propozuar asnjë antar për këtë post. Do ta mbështesim atë që e konsiderojmë si më të dukurin për këtë post. Faleminderit.